Përshëndetje shikues të nderuar, kemi nisur emisionin Diagnoz, një emision i cili vjen te ju çdo të shtunë në ekranin Aura News në orën 17 dhe ne gjithmonë sjellim në vëmendjen tuaj sigurisht shëndetin, gjë më të rëndësishme. Unë në çdo cikël të këtij emisioni kam të ftuar special për të cilët unë kam kënaqësinë dhe respektin që i ftoj dhe diskutojmë së bashku për të ndarë eksperjenca, këshillat e duhura për t'i përcjellë për shikuesit tanë. Unë sot kam të ftuar doktoreshën reumatologe Liliana Loci. Doktoresh, mirë se keni ardhur në emision. Mirë se u gjeta. Do të flasim për osteoporozën, doktoresh. Çfarë është kjo sëmundje? Atëherë, osteoporoza është një sëmundje sistemike që ka një hasje shumë të shpeshtë, sëmundje sistemike e skeletit, e cila prek një popullat të konsiderueshme, sot numrohen rreth 200 milion të prekur nga kjo sëmundje, në gjithë botën. Një përkufizim i përgjithshëm i kësaj sëmundje është një humbje e masës kockore, e cila karakterizohet dhe me dëmtime të mikroarkitekturës së kockës. Në qoftë se do të marrim një shpjegim të vetë fjalës osteoporoz në gjenezën e saj, osteoporozis e ka prejardhje nga greqishtja osteo, që do thotë kockë, dhe porozis zgavër. Pra në këtë sëmundje, kocka nga humbja masës kockore dhe prishja mikroarkitekturës bëhet poroze me zgavra. Nga shumë studiues dhe mjek, kjo sëmundje është përmendur të quhet dhe si epidemi e heshtur, për arsye sepse shenjat karakteristike klinike të saj zhvillohen në fshehtësi dhe ndër vite instalohet si sëmundje. Nga shumë sociolog dhe mjek është përkufizuar dhe si një patologji sociale për arsye të komplikacioneve madhore që shfaq kjo si sëmundje, që janë frakturat. Po cilat janë shenjat dalluese që në fakt i drejtojnë pacientët për tek ju? Ashtu si që thash edhe më sipër, jo më kotë është quajtur si epidemi heshtur, sepse nuk hasen shenjat tipike, klinike, të cilat na bëjnë që ne të diagnostikojmë sa më herët këtë sëmundje. Zakonisht shenjat klinike të kësaj sëmundje vinë në komplikacionet që ajo ka sjellë. Zakonisht shfaqen më shumë shenja si dhimbje e shpinës, shumë të sëmur, drejtohen pran specialistëve, mjekëve të familjes me këtë ankesë dhe në ekzaminimet rutine që ne bëjmë, identifikohen që janë të kapur tashmë me këtë sëmundje, duke bërë ekzaminime radiologjike të thjeshta. Mund të ketë avancuar sëmundje dhe në momentin që shfaqen shenjat tipike klinike të komplikacioneve. Mund të vinë të sëmur të cilët referojnë një vështirësi në frymarrje. Vështirësia në frymarrje zakonisht vjen kur këta të sëmur kanë psuar dhe një deformim të shtyllës kurrizore, marrë një harkim në pjesën torakale të kolonës, duke zvogluar në këtë mënyrë zgavrën e kraharorit dhe duke paraqitur dhe me këtë vështirësi në frymarrje. Një shenjë tjetër klinike në cilën hasim shpesh në sëmundjet që na drejtohen pranë klinikave tona, është edhe humbja në gjatësi. Shumë të sëmur paraqiten tek ne për probleme të tjera, për dhimbje në artikulacione, në kyçe të tjera, dhe ndër të dhënat e tjera që na shfaqen, na referojnë që doktoresha unë më duket sikur jam zvogluar. Kjo humbje në lartësi vjen si rezultat e shtypjes që pësojnë ndër vite në këtë sëmundje të heshtur vertebrat dhe ka zvoglim të gjatësis i smuri. Një shenjë tipike prap që mund ta klasifikojnë në shenjat të komplikacioneve që shfaq kjo sëmundje janë dhe frakturat, të cilat janë pasojat fatale të këtyre, sepse në bazë të dhe të regionit në të cilën ndodhë fraktura, është edhe pjesa e rehabilitimit pastaj që donë ka kosto dhe ka prekupime të tjera. Më të shpeshta dhe më të për individin, për familjen, për shoqërinë, pa përmendur pjesën e kozgjatjes së rehabilitimit, të reponimit të frakturave, por edhe për shkak të vdekshmërisë së madhe që ka sidomos në zonën e qafës së femurit në rastin kur ndodhen në moshat e vjetra. Të janë rastet fatale, le të po, themi.
arrin një vdekshmëri 10 deri në 20% të rasteve që arrin në vdekshmëri në persona që kanë një frakturë në qafën e femurit. Doktoresh, cilët janë ato faktorë të cilët çojnë në osteoporozë? Janë klasifikuar shumë faktorë, janë ndërënditur që quhen ndryshe faktorë risku, të cilët në qoftë se një individ është i ekspozuar kërshi këtyre faktorëve, është i predispozuar që gjatë jetës të zhvillojë osteoporozë. Është shumë e rëndësishme që gjithkusht të njihet dhe të kërkojë të vetja nëse këta persona janë të ekspozuar kërshi këtyre faktorëve të riskut. Nga shumëllojshmëria e faktorëve të cilët ekzistojnë, ne i kemi ndarë në dy grupe faktorësh. I klasifikojmë në faktor të modifikueshëm dhe në faktor të pamodifikueshëm. Le të përmendim me radhë disa. Në këtë grupin e faktorëve të modifikueshëm, të cilët ne vetë personi ka mundësi që ti ndryshoj, ka mundësi që ti nga dalsoj, duke përmisuar dhe gjëndjen, duke ndimuar dhe ecurinë e mjekimit kur diagnostikohen me këtë sëmundje, janë disa. Kështu përmëndet pirja e duhanit, është një faktor madhor që ndikon dhe futet në faktor të riskut për shfaqen e osteoporozës. Është abuzimi me alkoholin, një faktor tjetër mjaft i rëndësishëm. Pra le themi këto sjellje të individit. Po, që kanë të bëjnë pak a shumë me stilin e jetesës. Është një dietë e varfër, si dietë e varfër për shkaq që ekonomike, sociale, ashtu dhe dietë e varfër për që shumë të rinë sot arrin edhe mbajnë për anën estetike, për vite të tëra, janë më të riskuar për të zhvilluar në një moshë më të vonë këtë sëmundje. Faktor risku të cilët paraqiten janë edhe deficitet e vitaminës D3, mos aktiviteti fizik, jeta sedentare, gjithashtu, ndikon dhe përshkruhet në faktorët e riskut për këtë sëmundje. Në një grup tjetër faktorësh janë edhe roli që luajnë disa medikamente të cilat merren në shumë pacient që mjekohen për periudha kohore shumë të zgjatura për sëmundje të ndryshme kronike. Dhe këta grup sëmundjesh, këta grup pacientësh duhet të jenë të vëmendshëm në qoftë se mjekohen me preparate si kortizonik, janë të riskuar për të zhvilluar osteoporozë. Në qoftë se mjekohen me preparate imunosupresor, persona të cilët vuajnë nga sëmundje autoimune në sisteme të ndryshme, janë të favorizuar të zhvillojnë osteoporozë. Në preparate të cilët mjekohen për epilepsin, antiepileptikët, antineoplazikët, edhe këto janë preparate që favorizojnë këtë kategori të sëmundësh që ndër vite të shfaqin më vonë osteoporozë. Kështu që vëmendja duhet jetë edhe karshi këtyre faktorëve. Janë dhe grupi në qikë më i vogël i faktorve të pa modifikueshëm, i cilësojmë ne, sepse nuk kemi gjë në dorë të i modifikojmë, është historiku familjar, që pak a shumë klasifikohet si një predispozit genetike. Po, në fakt, po, doja t'ju bëja këtë pyetje, pra është një sëmundje genetike? Nuk mund të quhet 100%. Mund ta klasifikojmë të tilla, po? Nuk mund të quhet 100% genetike, me gjithse ka kontributin e vetë. Si që dhe të thash, historiku familjar luan një rol të rëndësishëm. Kështu një person i cili në anamnezën familjare të ti referon se ka patur një familjar që është trajtuar me osteoporozë, referon se nëna, gjyshja, kanë pasur histori për fraktura, një apo dy fraktura gjatë jetës së tyre, por që dhe nuk janë identifikuar me këtë sëmundje, është më i predispozuar që të shfaqë ky person sëmundje në osteoporozës. Gjithmonë, duke qënë dhe i ekspozuar, ka shi faktorve të tjerë të riskut të cilët favorizojnë, që i përmendëm më sipër. Ne do të kemi një material të përgatitur, doktoresh, do ndjekim së bashku dhe do rikthehemi sërish në studio. Disa fakte botërore mbi osteoporozën. Vlerësohet se mbi 200 milion njerëz në mbar botën janë prekur nga osteoporoza. Osteoporoza është përgjegjësi për shumicën e frakturave në njerëzit mbi 50 vjeç. Te femrat mbi 45 vjeç llogariten më shumë ditë qëndrimi në spital nga osteoporoza sesa nga sëmundjet e tjera,
si infarkti, diabeti, kanceri i gjirit e të tjerë. Te meshkujt rreziku i thyerjeve nga osteoporoza është 27% më i lartë se rreziku nga kanceri i prostatës. Osteoporoza shkakton më tepër se 8.9 milion fraktura në vit. 50% e njerëzve që kanë patur një thyerje kockske të mëparshme nga osteoporoza rrezikohet më shumë të kenë një thyerje tjetër të kockave. Thyerjet e kockave të legenit shkaktojnë sëmundshmëri të madhe me një nivel vdekshmërie 20 deri në 24% në vitin e parë pas frakturës. Vetëm në Bashkimin Evropian, kostoja e frakturave të tilla është mbi 37 bilion euro çdo vit dhe pritet të rriten me 25% në vitin 2025. Si ta parandalojmë osteoporozën? E rëndësishme është ndjekja e disa këshillave për të mbrojtur nga osteoporoza, sidomos personat e rrezikuar. Madje, të sugjerime marrin rol po aq të rëndësishëm se sa terapia. Dieta e pasur me kalcium dhe vitamin D3. Për llogaritja e një marrje mesatare ditore e kalciumit nga 1000 mg deri në 1500 mg në ditë dhe vitamin D3. Kjo marrje duhet këshilluar në periudhën e adoleshencës dhe në periudha të ndryshme të vitit. Gjithashtu, në shtatzëni, në nëna që ushqen fëmijët me gji, në gratë që hyn në menopauzë. Marrja e terapive hormonale me bazë hormonin estrogen bashkë me progesteronin ndihmojnë në ruajtjen e densitetit kockor mbas menopauzës. Një rol luan dhe identifikimi në personat me risk për osteoporozë i deficiteve apo pamjaftueshmërisë së vitaminës D3 dhe kalciumit në gjak. Përveç këtyre masave parandaluese, rekomandohet tek çdo grua pas të 50-tave që hyn në menopauzë dhe që paraqet faktor risku kryerja sa më herët e diagnostikimeve. Ashtu si dhe në sëmundjet e tjera, edhe në osteoporozë, një rol të rëndësishëm luan dhe stili jetesës, ndikimi drejt për drejt i të cilit kanë faktor riskues edhe favorizues në formimin e kësaj sëmundje. Aktiviteti fizik, jeta aktive, redukton humbjen e masës kockore dhe rrit konsolidimin deri në 1% në vit. Moshat e treta, shëtitje në natyrë, 30 deri në 40 minuta, moshat më të reja favorizojnë gjithashtu jetën e tyre me gjimnastik, not e të tjerë. Ekspozimi në diell, minimalisht 20 deri në 30 minuta në ditë. Rrezet e diellit ndihmojnë në zbërthimin e vitaminës D3 në formën aktive të saj, e cila luan një rol shumë të madh në përthithjen e kalciumit. Dietë e pasur, pra shumë llojshmëri dhe cilësi. Duhen përjashtuar brumërat, sheqernat, yndyrnat dhe kripa, pasi kanë ndikim negativ në strukturën kockore. Duhan pirja dhe alkooli, janë faktor riskues dhe favorizues për osteoporozën, prandaj këshillohet ndërprerja e tyre. Kujdesi që duhet të kenë të sëmurët të diagnostikuar me këtë sëmundje është edhe ndaj ecjeve dhe shmangjes e rrezimeve, pasi janë shumë të favorizuar për fraktura. Jemi rikthyer në studio dhe do të vijojmë bisedën tonë me doktoresh Liliana Loci, reumatologe. Doktoresh, kjo sëmundje, a ka gjeni, është rëndësishme në fakt edhe për ta nënvizuar këtë pjesë? Pra, kë prek më shumë, meshkujt apo femrat? Fatkesisht prek më shumë femrat. Është një sëmundje e cila ka një preferencë për seksin femër. Dhe, ka një arsye specifike në fakt? Është një arsye specifike për vetë predispozitës që ka seksi femër në konstruksionin e kockës. Femrat nga natyra kanë një konstruksion kocke në qikë më fragil, më debon krasim me meshkujt. Gjithashtu femrat me kalimin e moshës janë të ekspozuara nga deficitet e hormonit estrogen, i cili është themelor në mbajtjen e ekuilibrave të mineralizimit të kockës. Hormon i cili vjen zvoglohet me kalimin e moshës së femrës dhe me instalimin e menopauzës. Ose menopauzë e cila vjen në mënyrë fiziologjike, apo një menopauzë e hershme për shkaqe të ndryshme,
apo menopauza kirurgjikale, e cila është një ullje e menjëhershme e këtij hormoni në personat që bëjnë heqje histerektomi, heqje të mitrës dhe të anekseve të vezoreve. Si e diagnostikojmë sëmundjen? Si në shumë shkencat të tjera dhe teknologjia në fushën e mjekësisë ka lehtësuar goxha punën e mjekëve në diagnostikimin e sëmundjeve të ndryshme. Edhe për këtë sëmundje kemi goxha lehtësira me avancimin e teknologjisë. Parësi, fatmirësisht? Po, po. Diagnoza është shumë përfshirëse. Do më thonë, duhet të kemi shumë të dhëna të grumbulluara në evidentimin e faktorve të riskut, që përfshihen të dhënat klinike që marim nga i sëmuri gjatë vizitës që në realizojmë pranë klinikës, në të dhënat laboratorike dhe në të dhënat imazherike. Këto janë tre ekzaminime të cilat ndjekin njëra tjetrën. Në të gjithë ata pacient të cilët paraqesin, i klasifikojmë në grupet e riskut, fillojmë me dozimet e disa elementeve me analiza laboratorike, si matjen e niveleve të kalciumit në gjak, të parat hormonit, të vitaminës D3, të fosforit, duke bërë një farë depistimi për mungesat e këtyre elementeve në gjak. Një vlerë mjaft të rëndësishme paraqesin edhe që janë dhe risi e kohëve të fundit, matja e disa markuesve humoral, që janë markues tipik të që japin informacion për rezorbimin dhe riformimin e kockës. Më shumë këto përdoren për qëllime shkencore, janë kanë goxha kosto, tek ne është e pamundur të praktikon në praktikën tonë të përditshme, dhe informacionin që përcjellin më shumë është për të përcaktuar një prognozë dhe një ecuri të sëmundjes. Sa ka risk ky pacient për të zhvilluar fraktura pasi është diagnostikuar me osteoporozë? Si do tjetë ecuria e mjekimit. Një rëndësi të veçantë paraqesin edhe ekzaminimet imazherike. Duke u nisur me një grafi, të gjithë të sëmurët kur drejtohen pranë specialistit për, edhe për problemet të tjera, por kryesisht me ankesa dhe të jashtë kësaj diagnoze, ekzaminimi i parë që ne japim është një grafi e thjeshtë. Për një dhimbje mesi, për një dhimbje krahu, dhe jo në shumë pak raste, pra në më të shumë të në rasteve, arrim të shohim në ekzaminimin radiologjik që e kemi dhënë për tjetër problem, një humbje të masës kockore. Shikohen shpeshherë vertebra të cilat kanë humbur lartësinë e tyre. Shikohen vertebra, flasim për pjesën e shtyllës kurrizore, të cilat paraqiten në grafi në formë pyke. Janë informacione, karakteristike informacione të cilat na orientojnë që ky sëmuri jo vetëm është me osteoporozë, por e ka goxhat avancuar dhe ka vite që e ka zhvilluar. Në rastin kur shikojmë një imazh radiologjik ku intensiteti i radiologjik i kockës është pak a shumë i njëjtë me intensitetin e indeve përreth kockës, hedhim përsëri dyshimet që mund të jetë në fillimet e një osteoporoze. Dhe nuk duhet neglizhuar dhe duhet futur në rjedhën e ekzaminimeve të tjera. Një ndimes të madhe japin edhe rezonanca magnetike, skaneri, por risia më fundit është edhe densitometria kockës dhe ultrasonografia. Këto përcaktojnë përfundimisht diagnozën e osteoporozës dhe klasifikojnë, bëjnë një farë stadifikimi në bazë të vlerave që paraqesin, është një ekzaminim te masë digital dhe orientohemi për pjesën e vendosjes diagnozës, stadifikimin që çdo specialist pastaj përcakton skemën e mjekimit se si do ndiqet në vazhdimsi i sëmurit. Për ta mbyllur bisedën tonë, kemi ardhur në fund doktoresh, edhe pse ndoshta do kemi shumë për të thënë edhe në emisione të tjera, por do doja të ndalisha tek mjekimi për ta mbyllur krejtësisht atë çfarë ne po flasim sot për temën osteoporozën. Edhe mjekimi luan një rol të rëndësishëm, sepse është finalja e suksesit të punës, diagnozë, mjekim dhe rehabilitimit sëmurit. Nuk është një mjekimi vetëm në përshkrimin e një recete, dhënjen e medikamentit dhe umbyll. Duhen përjashtuar të gjithë
faktorët e riskut, pra të eliminohen të gjithë faktorët pozitiv që çojnë në osteoporozë, dhe kanë shumë vlerë dhe këshillat, stili jetesës i cili duhet të jetë shumë i kujdesshëm për sëmurët që diagnostikohen me këtë sëmundje. Marja e medikamenteve që përshkruhen nga specialistët të cilët janë të një sfere të gjërë, medikamente të cilat ndikojnë direkt në procesin e formimit të kockës, që është grupi madh i bisfosfonateve, bashkë me gjithë derivatet e tyre, i bandronatet, risendronatet, janë më shumë për pjesën e mjekve, por për publikun marrin interes momentin që shkojnë tek specialisti, mund të jetë mjekimi me hormone të estrogenit në momentin që kemi këto deficite në periudën e fillimit të menopauzës, dhe zakonisht këto mjekime rekomandohen nga ginekologët. Kjo është pak a shumë një parandalim për avancimin apo për instalimin e kësaj sëmundjeje. Doktoresh, ju falenderoj që ishit sot e pranishme në diagnozë dhe për bisedën me Blerë që përcollet tek shikuesit tanë. Faleminderit juve.